أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Falenderojmë Allahun Gjalla Shanuhu, krijuesin e botrave, sunduesin e ditës së gjykimit, atij që ka krijuar këtë njeri, i bëjmë falënderim, këtë gjithësi, këtë univers, e falenderojmë Allahun Gjalla Xhelaluhu për të gjithë madhështitë e tij. Salavate dhe selame i dërgojmë pejgamberit ton Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Allahu Gjalla Shanuhu e ka dërguar mëshirë për mbar njerëzin, udhëzues për në rrugën e Allahut Gjalla Shanuhu. Salat dhe selame i dërgojmë atij që na mësoi mirësinë e rrugës së dunjas dhe mirësitë e shumta të ahiretit, për të cilat lutmi Allahun Gjalla Shanuhu në vazhdimsi gjithnjë gjerse jetojmë në këtë botë, gjersa frymojmë. E lut Zotin Gjalla Shanuhu që gjuhët tona të jenë të njohura gjithmonë me falënderimin që neve ja bëjmë Allahut Gjalla Shanuhu. Të nderuar besimtar, fundi i muajit Shaban ka drejt ti neve po hecim, dhe hëna që po përfundon janë shenja të qarta se po vjen një hënë e re, e cila do ta lajmëron fillimin e muajit të mubarek Ramazanit. Dhe kjo hënë e re, ashtu siç është përshkruar në hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, është shenjë e qartë se një adhurim i ri që na afron drejt Zotit Gjalla Shanuhu po hap dyert dhe neve po fillojmë me muajin e Ramazanit. Një muaj i Kur'anit, muaj i Allahut Gjalla Shanuhu, muaj i bamirësisë, muaj i mëshirës, muaj i respektit, muaj i dashurisë, dhe nuk di sa emra të ndryshëm do t'i përshkruanim për Ramazanin dhe do t'a cilësonim Ramazanin me te, e ne kur nuk do të mund t'a preknim fundin e përshkrimit të Ramazanit në mënyrë të denjë. Për një arsye të vetme, Allahu Gjalla Shanuhu në Ramazanin ka ba shumë mirësi dhe shumë urësi, të cilat njeriu edhe nëse fillon t'i numroj, nuk do të përfundoj asnjëherë. Por kjo është dhuntia e Zotit Gjalla Shanuhu, që njeriu jeton me mirësitë dhe atë që Allahu Gjalla Shanuhu i ka lënë në disponim, i ka lënë në mundësi që ta shfrytëzoj, i ka lënë në mundësi që të përfitoj prej sajna, edhe kohë të ndryshme, edhe momente të ndryshme, shumë të rëndësishme të jetës tonë, të cilat Zoti Gjalla Shanuhu i ka lënë në shërbim të njeriut, dhe gjithsesi njeriu është i paaft që ta kap falënderimin e plot dhe ta shpreh atë duke e madhruar Allahun Gjalla Shanuhu. Andaj, vetmja rruga e adhurimit është ajo që në një formë ja kthen falënderimin Allahut Gjalla Shanuhu. Dhe adhurimi i den e bën besimtarin që jetë i devotshëm dhe në relacion të shëndosh me Zotin Gjalla Shanuhu. Të nderuar besimtar, në lidhje me agjërimin, Allahu Gjalla Shanuhu me një ajet të Kur'anit e ka hap këtë kapitull, që është ajeti kryesor i cili e përcakton çështjen e agjërimit si njërin prej formave më të përkryera të adhurimit, të cilat na afrojnë te Allahu Gjalla Shanuhu. Nga se
adhurimet janë të shumta. Neve agjerojmë Ramazanin, e falmi namazin, jepmi zeqatin, e kryejmë haxhin sipas mundësive, do thotë gjithnjë ata që kanë edhe mundësitë e ndryshme ju lejojnë ta bëjnë këtë rrugë. Pastaj prej detyrave të ndryshme të fesë është edhe bamirësia, sjellja me njerëzit, urtësitë ndryshme, të cilat e kompletojnë Islamin si të nësi dhe e ndërtojnë një strukturë të fortë të Islamit. Allahu Gjallëshanuhu në lidhje me agjerimin, në ka thënë në Kur'an, ja ejuhalladhina amanu, kutiba alejkumus siyamu, kema kutiba ala alladhina min qablikum, la'allakum tattaqun. Në këtë rast, në këtë ajet Kur'anit, ashtu qësh kemi edhe raste tjera në Kur'an, Allahu Gjallëshanuhu ju drejtohet besimtarve me një thirrje shumë të butë edhe të ëmbël, e cila në besimtarin kërkon ndërgjegjen e tij, thirr shpirtin e tij, thirr besimin e tij, e thirr besën e besimtarit dhe vetëm në emër të asaj bese Allahu Gjallëshanuhu e thirr besimtarin që të agjeroj. Nuk kemi dëgjuar asnjëherë, nuk shënohet në literaturën islame me të cilën neve komunikojmë, nuk ka ndonjë ndodhi në një vend ose dikun tjetër ose tjetë shënuar që dikush prej autorëve, prej atyre që kanë folur për tematika ndryshme islame, ka folur për mënyrën se si është e mundon që dikush prej jo muslimanëve të thirret në agjerim. Do thotë, ai që nuk është musliman nuk thirret në që të agjeroj, nuk thirret të fal namazin. Adhurimi është ose agjerimi është një adhurim specifik. Në këtë rast Allahu Gjallëshanuhu, sikur edhe në raste tjera kur është fjala për kërkimin e detyrave që kanë të bëjnë drejt për drejti me besimtarët, Allahu Gjallëshanuhu thirr me thirrjen më të bukur. Ja ejuhalladhina amanu, o ju që keni besue. Do thotë, si produkt i besimit të juaj dhe besën që e keni lidh me Allahun, deklarimin e juaj o besimtar se jeni pjesëtar të Islamit, do të besoni Zotin Gjallëshanuhu, ati do t'i përgjigjeni dhe keni thënë o Zot, ne bindemi, të dëgjojmi dhe i përgjigjemi urdhrave të tua. Si rezultat i këtij besimi, Allahu Gjallëshanuhu në thirr neve që besimin ta zbatojmë në praktik. Do të thotë, neve themi, deklarohemi, besojmë pa luhatshëm se jemi pjesëtar të Islamit. Dhe mbi bazën e kësaj deklarate edhe dëshmie tonë personale, në të cilën kemi bindje të therrë, Allahu Gjallëshanuhu në thirr neve që të besojmë. Thot, o ju që keni besue, agjeroni. Pra, arsyeja pse neve jemi të thirrur të agjerojmë, edhe Allahu Gjallëshanuhu na thot, o ju që keni besue, është fakti se ne kemi besue. Andaj ne i kemi dhënë besën Zotit Gjallëshanuhu, se o Zot, ty të besojmë, në ty mbështetemi, ty të dëgjojmë, fjalët e tua edhe thirrjet tua për ne janë ligj. Do thot, është një deklarim që ne me vetë dëshirë edhe me bindje e kemi bë dhe kërkojmë një lidhje të veçantë ose kërkojmë rrugë të ndryshme, të ligjshme që neve t'i përgjigjemi Allahut Gjallëshanuhu. Dhe nga kjo pikpamje, Allahu Gjallë Gjalaluhu i thirr besimtarët. Do thot për vetë faktin se ata janë deklaruar, janë besimtarë dhe do t'i përgjigjen Allahu Gjallëshanuhu, Allahu thot, o ju që keni besue. Do thot, o ti besimtar, burr edhe grua, vajzë edhe djalë, gjeneratat ndryshme, o ti punëtor, o ti fshatar, o ti qytetar, të gjithë ju,
që deklaroheni se jeni pjesëtar të Islamit, Allahu xhalla shanuhu u thirr që të agjeroni muajin e Ramazanit. A ka thirrje më madhështore për ne se sa thirrja e Zotit xhalla shanuhu, o ju që më keni besue, o ju besimtar, o ju pjesëtar të Islamit. Zakonisht në raste të ndryshme njerëzit krenohen kur i thirr dikush në emër të një ideali. Në këtë rast, neve Zoti xhalla shanuhu na thirr në emër të besimit që neve ta agjerojmë muajin e Ramazanit. Andaj, të nderuar besimtar dhe besimtare, vëllezër dhe motra, Allahu xhalla shanuhu ju thret që ta agjeroni muajin e Ramazanit. Ta agjeroni muajin e Ramazanit në mënyrë që e mira e Ramazanit ju kthehet juve. Allahu xhalla shanuhu nuk i shtohet fuqia, as nuk i shtohet madhnia me agjerimin e juaj, por juve ju shtohet mirësia dhe ecja drejt kënaqësive të Allahut xhalla shanuhu, kënaqësi për të cilat njerëzit jetojnë edhe sakrifikojnë shumë shka në jetën e tyne. Në asnjë mënyrë mos lejoni që t'ju kaloj kjo mirësi të cilën Allahu xhalla shanuhu e don për çdo besimtari. Nuk ka ndonjë adhurim tjetër, ndonjë formë të adhurimit e cila do të kishte mujt me kompenzue agjerimin. Do thot, çka do që bën tjetër? Mund thot dikush që unë jam i mirë, edhe jam i ndershëm, edhe i devotshëm, edhe nuk bëj faje, edhe nuk bëj të liga. Mirë, po të gjitha këto nuk mund ta zaventësojnë agjerimin. Çfarë do mirësie që bën? Çfarë do vepre që ti e bën, ta dish se nuk mund në asnjë mënyrë të jetë mbi agjerimin. E lut Allahun xhalla shanuhu që në ndihmoj këtë muaj të Ramazanit të jemi të devotshëm, të sinqert me Allahun xhalla shanuhu dhe të ecmi drejt shtigjeve të rahmetit Zotit xhalla shanuhu. Edhe një herë urime muaj i Ramazanit, Allahu xhalla shanuhu e boft kabul, inshallah gëzim dhe të mira në gjithë shtëpitë tona. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.